Ministri në Shqipëris një përmbledhje shkurtër të lutem. Po sa i përket Maqedonisë, ne vazhdimisht jemi përfshirë. Mirë, po kjo është një përfshirje, nuk është përfshirje shtetit. Kjo është përfshirje lëvizjes vetëvendosje. Nashta pse si vjet po bëhet pak më e madhe, edhe është pak më problematike, është për arsye se janë këto zgjedhjet e para të Maqedonisë ku, domethënë ti nuk po mundesh me shku Albin Kurti si kryetari i lëvizjes vetëvendosje, po pozita e kryeministrit te ajo është shumë më shumë shenjuese. Se kryetari lëvizjes vetëvendosje. Po po, se kishin qenë raport të mirë si kryeminist, kishin shkuar që kishte vizituar kryeministrin shqiptar që është Maqedoni. Kjo peshon më shumë. Të qenit kryeministër peshon më shumë se kryetari partisë. Se ndoshta në mbrana në Kosovë peshon kjo tjetra, si e kryetari vetëvendosjes. Po në marrëdhënie ndërkombëtare, peshon kryeministri i cilit shteti je. Mm-hmm. Se sa kryeministri i cilës partije. Kështu që tash kjo, si vjet janë këto zgjedhjet ku kryeministri, involvimi i tij, atje ngjyrimi i tij kryesor është si kryeministri i Kosovës. Edhe ai ndoshta mundet me thonë se po shkoj si kryetari i VV-s. Por ai atje të komo kuptu ndryshë. Kështë mundë dhe mos kërësh? Po jo. Êshtë zgjedhja ti edhe... Êshtë shtetë i pavarur, janë partitë shqiptare, politike që garojnë, pse të përfshirë dikush tjetë? Êshtë zgjedhja ti edhe... Pak në njëzërë dikush. Aja ka mendu që mos përfshirë, a pastaj do të kishte një ndryshim më radikal, sepse ne gjithmonë kemi qenë të pranishëm aty, në kuptimin i kemi dhënë ato orientimet tona. Zoti Kurti madje i ka dhënë edhe orientimet e tjera për shtetet e tjera, si për shembull për laboristët në Britani, për zotin Biden, fitoren e tij atëherë, ku u pozicionua qartë. Domthonë ne që i bie vendosja është pozicionuar ka opozita në Maqedoni. Ne i bëjmë këto, edhe nuk mendoj se duhet merren nga një aspekt ekstra negativ. Po kështu Ali Ahmeti tha unë se ruaj shpinën nga Ali Ahmet, nga Albin Kurti. Po jo, nuk ka nevojë me ruajt shpinën. Fare, sepse ne jemi bashkë, ne jemi shqiptarë para së gjithash. Ajo është, domthonë, synojmë që është interes edhe e forcën Kosovën realizimi i aspiratave shqiptare në Maqedoninë e Veriut. Kush do të që i kontribon? Ati drejtimi, ne do të mbështesim. Po. Ne do të mbështesim dhe ata i mbështesim vazhdimisht. Rama? Zoti Rama ka pos projektet e ti alternative.